Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Xhupat në dollap, Sioptikanja tregon si do të ndryshoj moti këtë javë. Temperaturat shkojnë deri në. Një javë tipike pranverës na pret dhe në fund të këtij muaji, duke bërë që moti të jetë i qëndrueshëm, ku kthjellimet do të jenë prezente pothuajse në të gjithë territorin shqiptar. Meteorologja Lajda Porja bën të ditur se pritet që deri të dielën moti të jetë kryesisht i kthjellët, sidomos bregdeti dhe zona e ulët. Vranësira do të jetë pranishme pothuajse në të gjithë territorin në pjesën e dytë të ditës. Në zonat malore dita e enjte dhe e premte do të rrezikojnë dhe rreshtje të pakta shiu. Ka ndryshuar tabloja termike. Temperaturat e ajrit ka ndryshuar ndjeshëm, duke bërë që temperaturat e mëngjesit të jenë të ngrohta dhe në zonat malore, ku kukësi shënon vlerën 8 gradë, ndërkohë që maksimale të ngjiten sot deri në 25 gradë. Pritet që temperaturat relativisht të larta të presim në mesin e javës, ku termometri ngjitet deri në 28 gradë. Megjithatë, në fundjavë luhatja temperaturave nuk do të jetë shumë ndjeshme, duke bërë që moti të jetë i kthjellët me temperatura të larta në vlerën 25 apo 26 gradë Celsius. Në shumë zona do të kemi temperatura edhe 27 apo 28 gradë, kryesisht në qarkun e Elbasanit edhe atë të Beratit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.